Përshëndetje njerëz dhe mirë se vini te kanali im. Kjo është video ime e parë dhe për videon time të parë vendosa që të loz Minecraft. Tani ne do bëjmë, do mundohemi, jo do bëjmë, po do mundohemi të bëjmë një speedrun. Edhe hajde vazhdojmë, bëjmë një new world. Okej, okay. T'ja vëm. Ok, e bëjmë create. Dhe do mundohemi që da të bijem të një botë që është e mirë të ketë dru. Sa ashtu mund të bëjmë speedrun. Se tjetë, në mënyrë tjetër s'kemi se që ta bëjmë. Okay, edhe some cold right here. Oh. Okay, cold. A duhem për torcha se ka me ikë shumë larg në për tunele se synimi është që të gjejmë diamant. Po gjetëm diamante, jemi mirë se e kam fituar challenge. Po ne për të gjetur duhet të bëjmë crafting table për ta marrë atë. Për të marrë atë se nuk mund ta marrim me dorë diamantin. Okej. Ta marrim dhe këtë këtu. Ta bëjmë crafting table. Jo. Okej, okay, opa. Bëjmë edhe sa sticksa. Okej, okay, marrim crafting table. E qojna këtu. Po bëjmë një wooden pickaxe dhe kështu që. Pastaj e marrim këtë. Dua me bo speedrun. Ok, marrna këto kodat. Edhe a mund të bëni një like se harrova fare. Po bërët një like, unë do kënaqem shumë edhe po zgjeta diamante. Një like do më kënaqi. Vetëm një like po bërët.